Хорошо, Ваня. Ох, Далеп, Далеп, шкай гуновите, Далеп, эту шипану. Ох, Далеп. Ох, Далеп, ох, Далеп, ох, Далеп, жизнь. Шуча, аж ти ты чай в мича, ти аж по комбре, сей тране кит махолын. Йо брей, чай ти пьоку тэш. О, манет, брэди, оля, мусумартон флеш нисе, а пешеш кад зюн. Dali, shumë, bre, dali, shumë. A për të një mu t'i shka? Shka mund, bre, ti më një mu më zë, plasit t'u koj djoli. Po, shka dhe që plasit djoli t'u koj, pa për të një për mu, se në më një t'i një. Shka mund, bre, ti më një mu e? Në thamë një, për një maj. Një t'i gjimi, do? Jo, gji, s'ka, bre. E shka mund, një, hez bojë, s'mund në më një mu kur gjoti. Dali, shumë, shumë, bre, dali. Ah, Dalip, Dalip, çaj bu na veti, kuku për mi, Dalip, Dalip, Dalip. O, qëta dhe oq? Më i me t'limu me sen se, më pak më redi oli. Qëka më dhe oq më më limu e? Jo, o, që që, o, vis pas plëm që, i pas ke nerva së shumë që. A kë Dalipi, qa për lip ke kë Dalipi? Qa për lip e kë Dalipi? Ja, ja, qëta për gjërë, me të më të lanaj së më të një avon me që të të udishu. Po në kohë kjo Dalipi, Dalipi jamone, po kjo Skenderi, o, djoj! Po që vetën jetë dofë me që tua? Vetën he kuku për muë, oj, gru, bre! Hes bre, sovona hora, peshe! Po ku dresin jetë? Hes, bona!